Deputetja Partisë Demokratike Irma Kopliku ka vizituar banorët e përmbytur të Obotit. Kopliku i kërkoi kryeministrit që të mos bëjë show politik, por të zbresë në terren pasi Shkodra është në vështirësi. Jemi këtu në anën e malit dhe si shifet niveli ujit vazhdon më ushtu. Megjithëse rreshtet e shiut kanë pushu, këtu vazhdon situata duke u përkeqësu në moment pas momentit. E qartë që përmytjet vinë si rezultat i hapjes e portave. Unë sot nga këto i bëj thirrje kryeministrit dhe qeverisë të drejtohen seriozisht nga Shkodra. Ato ministrat në ditën e ajte bane shonë në rralë si ministri i bujqësis, ashtu dhe ministri energjitikës, duke thënë se kena marë masat dhe situata është nën kontrol. Qeveria vazhdan me ba, pra si shta, shonë e rralës, bën mledhjet e emergjensave i bën nga zyrat, dhe gjenja këtu është katastrofale. Por, përsëri, një pjesë e madhe është pa energji elektrike. Ka fillu me evaku disa nga banorët, por unë kërkoj edhe në këtë moment që ne flasim, niveli ujit vazhdon e rritet, i bajmë thirrje qeverisë që të ulet në terren dhe të marrin masat për të kenë afër këtyre banorëve. Deputetja Shkodrës tha se këto përmbytje vinë vetëm për shkak të papërgjeshmërisë së hidrocentraleve në shkarkime që po bëjnë. Ende nuk ka diçka zyrtare nga ana hidrocentraleve, por burimet bëjnë me dije se aty po shkarkohet rreth 1700 mm kub ujë për sekondë.